Banorët e lagjes së bonifikim në fshatin Uznov në qytetin e Beratit rrezikohen nga epidemit. Problemi pasgjitur për banorët është edhe rruga e cila përbën rrezik për kalimtarët dhe drejtuesit e automjeteve. Institucionet përgjegjëse kanë premtuar se kjo situatë do të ndryshojë, por këto kanë mbetur vetëm premtime. Banorët e lagjes bonifikim në fshatin Uznov në Berat ankohen se prej më shumë se 20 vitesh rrezikohen nga epidemit. Proj është shëndoruar në një vend ku derdhen ujrat e zeza dhe ku depozitohen betit të ndryshme urbane. Banorët shprehen se era e keqe i shoqëron gjithë ditës dhe i friksohen edhe për hapjes së epidemive të ndryshme të cilat favorizohen nga temperaturat e larta të verës. Problem tjetër për banorët mbetet rruga, e cila është e pashtruar dhe përbën rrezik për kalimtarët dhe drejtuesit e automjeteve. Banorët janë drejtuar edhe pranë institucioneve përgjegjëse për zgjidhjen e këtij problemi, por duket se premtimet kanë qenë të shumta, pasi situata vazhdon të jetë e njëjtë. Kjo rruga është shumë skandaloze. Këtu ka qenë rruga e bonifikimit një kohë, në kohën e monizmit, ka qenë me asfalt, ka qenë shumë mirë. Tani çfarë bëhet këtu? Këtu bien shira, bëhen gropa gropati, janë 2-3 rrugë kanë edhe motor me këtë. Se është gropa se ky është motor i vogël, ka rrotë vogël. Kurse ky kanali, ky është kanali i ujit të zeza që kalojnë të tërë, kanë domethënë llumrat e Uznovës, ndonë fajkalet e Uznovës kalojnë këtu në kanal. Kjo rrugë është shumë fis. Mikrobe gjallë. Fëmijët po bien aty brenda, nuk hapin dot dritarit. Këtë vetëm një shkonjë gjallë. Të pa të mini masa, të rrgullojt kanalit, të mbëllojt pakun. Ta dim dhe ne që s'ka pisle që me këtu. Ne u të shmendëm, vdicëm me këte kanal këtu. E shë rizik epidemia? Urdo? Rizik epidemia. Pore, pore. Po. Që di bej, ja. Që di bej, të pa në të rrgullojt kanalit, që të bejmë t'ja.